Ti shpreh habi kur bëre hyrjen e emisionit, që orë ç'është ky njerëz që është fakt një fenomen që nuk mund shpjegohet kollaj, sepse nuk është thjesht një fenomen politik. Është edhe një fenomen psikologjik. Do të thosha, është edhe një fenomen është që lidhet edhe me gjendjen mentale në një moment caktuar. Ç'a do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne kemi parë shpesh dhe ke njerëz tjerë që kanë ndodhur gjëra të tilla kur të mbushet mendja, që me të vërtetë përfaqëson atë për të cilën dikush të ka caktuar, por që nuk e ke marrë, nuk e ke fituar. Pra, e ke lidha libe për cilën nuk kam respekt si profesionist, madje do të thosha që është një politikan me integritet, kaq vjet politik, unë s'kam dëgjuar një akuzë apo një po themi kritik apo afer që të rëndojmë i të, me gjithë se ka qenë pjesë e qeverisë, por nga i herë, vendosja në qendër të projektorëve, në qendër të vëmendjes, në fokus, kjo ndodh shpesh, kemi edhe kolektan. Po, që ka ndodhur ky fenomen. Vendosja më herë në qendër të vëmendjes të shkakton një mbin vetëm njerëz të shkakton një lloj lëkundje. Ky sot të shkakton një lloj lëkundje. Do të thënë ti je sekretar i PD-s dhe po ti je sekretari vërtet i PD-s sot, siç u zgjodh zoti Berisha, prapse prap duhet matesh kur flet në emër të PD-s. Prapë se prapë duhet matesh, me gjithë mund të jetë zgjedh thash nga një proces që zgjedh zoti Berish. Pse e them këtë gjë? E them këtë gjë sepse mungon legjitimimi i plot 100% nga qoftë nga votuesit, qoftë nga strukturat e Partisë Demokratike. Ali Bej në këtë rast është njëri që është caktuar të jetë, po themi, ngarkuar nga ish kryetari që dha dorëheqjen për të përfaqësuar Partinë Demokratike. Partinë Demokratike, ndërkohë është emëruar dhe kryetari një grupi parlamentar që nuk ekziston më. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i konstituua si i tillë më herë mbas 25 prillit, u zgjodh kryetar grupi zoti Rushaj, kur ishte një grup kompakt dhe që kishte marrë, si thua, votat e gjithë anëtarëve të tij. Në momentin që ky grup nuk ekziston më, të flasësh në emër të këtij grupi, unë mendoj që është problem disi mendor se sa politik. Pra, kjo është sa i takon një lloj shpjegimi, po thosha, të delirit që i ndodh çdo njeriu kur papritur vendosesh në qendër të vëmendjes, shikon gjithë ato mikrofona përpara, shikon që ambasadorët trajtojnë me seriozitet, të duket sikur ata kanë seriozisht që me gjithmonë do jesh ti lideri i së ardhmes, kur shikon që televizionet transmetojnë live kur del dhe flet, pavarësisht se thua asgjë, dhe kur shkon në shtëpi ndarkë me të vërtetë që ora shikoj, duhet të jem dikush se gjithë Shqipëria po merret me mua nga mëngjesi deri në darkë, ambasadat merren me mua nga mëngjesi deri në darkë. Pra unë duhet të jem dikush. Pra ky është se tush ky lloj fenomeni, cilin ne kemi parë vazhdimisht politikën shqiptare dhe ka ndodhur rëndom me personazhe politikë të cilët nuk kanë pasur, po themi, përfaqësim vot elektorati, por kanë pasur mbështetje të ambasadave. Mbaj mend Eduard Selami që në moment caktuar 96 nuk bind që mund mundet Sali Berishën, që shkonte bënte edhe mitingje. Apo fenomene të tilla ose këta të opozitës skaluar, të korporatave që i thonë, që mendoni do bëni namin zgjedhje, që u regjistruan 4 qarqe, etjere, etjere. Pra, kjo është aspekti, po thosha, më psikologjik. Aspekti politik tani është diçka tjetër. Unë e shoh lidhur me dy momente. Në radh parë, mungesa e legitimitetit brenda forcës politike i detyron Ali Bejën dhe një tjetër që ta projektojnë identitetin e tyre si opozitar ose të qenit e tyre në kryet një forcë politike në përmjet pranimit nga kundështari politik. Pra Edi Rama ta i trajton, ata janë karikaturë ku shkojnë këtë Rama, po Edi Rama i trajton ata si palë. Dhe nevoja për të qenë palë pa tjetër një proces, ku nuk e vota nga populli, por quash palë sepse del në mezhlis. I duhet të madhit. Është Edi Rama që të cakton. A Edi Rama, po ta shikosh për shumë ke procesi presidentit, nuk ka caktuar pa perversitet aty dhe Elisa Spiropalin, për shumë, vetë nuk merret fare me këtë punë. Pra, ka bërë një lloj loje. Doni të vini tukë unë që të quheni. Po se vetë unë nuk quheni fare, se Berisha nuk ju quan, demokratët nuk ju quhen. I vetmi që mund të marr seriozisht është Aulanti me Elisën. Hajde ne tukë unë që dini televizor. Po se vetë unë nuk dini as televizor. Dhe ky fenomen po ndodh. Dhe çështja pasaj më serioze në këtë debat është kjo. Por çfarë shkojnë këta në negociata për presidentin? A jemi ne këtu të pesë, a jemi të bindur që presidentin fund të caktojë Edi Rama? Pa dyshim. A jemi ne që s'ka ndonë ne që nuk e dim akoma cili duhet të jetë emri? Që presidenti është dikush që duhet të ketë debat, transparencë. Pse jo mos a din shqiptarët më kush? Ka janë kandidatët që do të nderojnë
dhe mund të ishte kombin dhe Shqipërinë në rast se zgjidhen president. Mund të kishte një debat të një bisedë. Dhe emri nuk del sepse emri do dalë në raund fundit. Edi Rama ka gjithë legitimitetin, ka 71 vota e zgjidhur ta çfarë pse po shkoj se kuptoj. Pra, është ajo pjesa e parë që thashëm, ta shkojmë nga nevoja për tu vet legitimuar nëpërmjet Edi Ramës. Sepse këta dhe kur kanë vajtur me garancinë ndërkombëtarëve, që ka qenë opozita e bashkuar, siç ka qenë marrëveshja e 5 qershorit për zgjedhjet e kaluara, prapë Edi Rama ju afutet. Tani këta për çfarë shkojnë aty? Shkojmë vetëm për këtë arsye që thashëm. A beson në një nga ne që presidentin që do të caktojë Ali Bej do ta zgjidhë Edi Rama? A mendojmë ne që Edi Rama do lëshoj ka pushtet papritur po caktoni president që ti takoj gjysmës së gjysmës opozitës? Kështu që mendoj, kjo e bën situatën groteske dhe gati të abismë ose të pakuptueshme siç e thënë në fillim, sepse për çfarë ndodhet gjitha kjo në fund fundit? Po të rishi qetë një sekondë, por çfarë po e bëjnë këtë gjë? Është vështirë të japësh një shpjegim, dhe gjëra që nuk jep shpjegim zakonisht klasifikohen kë budallëqet ose idiotësit. Për të mbajtur opozitën peng që të ketë një plan është një gjë shumë e madhe, domethënë për të marrë peng opozitën japin. Jo, të mos funksionojë. Japin pesh më shumë se ç'duhet. Ktu kemi të bëjmë me një vullnet qartë të demonstruar dhe të vërtetuar gjatë gjithë këtyre viteve që qeverisja e Edi Ramës mos hasi pengesa shkopinë për rrota. Këtë e kemi parë dhe kur opozitën e drejtonte Lulzim Basha, edhe sot që opozita është drejtohet nga zoti Berisha dhe ka problemin e përçarjes grupit parlamentar. Pra në këtë aspekt nuk shoh në gjë të veçantë. Këtë kemi parë që vazhdimisht edhe kur policia ushtronte dhun mbi qytetarët i bëi thirrje opozitës që të mos ushtronte dhun, e kemi parë se si janë respektuar marrëveshjet me opozitës dhe opozitës, e kemi parë me tentativën për të marrë në dorë gjithë reformën drejtësi nga majoranca se si ambasadorët ja kanë shtruar rrugën e Edi Ramës, e pam që menjëherë mbas zgjedhjeve 25 prillit që gjithë e pam se çfarë masakre elektorale u bë që ambasadë amerikane që e para pa u certifikuar akoma rezultati që uroi për fitoren. Pra ne e dim që këtu ka një vullnet për të bërë sa më të lehtë mbretërimin, qeverisjen e Edi Ramës. Në këtë aspekt, ku kjo ndërthuret edhe me sfidën e madhe që zoti Berisha i bëri përfaqësuesit të Shteteve Bashkuara të Amerikës në Tiranë, mendoj që sigurisht që këtu ka pasaj një përpjekje që shkon duke dashur të delegitimojnë Berishën, që sot është i vetmi përfaqësues i vullnetit demokratëve i zgjedhur me votë, sigurisht që ka dëmtuar opozitën. Por krimin e opozitës fato nuk është se këta e kanë posaçërisht me PD-n sot. Ne e pamë për shkakun para zgjedhjeve 25 prillit. Çfarë bëri ambasadë amerikane? Mbështeste opozitën e korporatave. Ja bëri reformën zgjedhore pragu 1%. I la mundësinë kryetarëve të këtyre partive të kandidonin katër qarqe. Dhe një pjesë shkuan me... Mor nuk la fushat pa dalë me Rudin Ajdarin e me këta tjerë të ambasadorja, nuk la vënd pa bërë dhe opozitën reale të vëndit e anashkalonte. E quajti për parlamentin e kërporatës e quajti parlament legjitim. Deformoj për herë të parë një historinë e Shqipërisë, 30 vjetë tranzicion, 32 sa u bën, është ndryshuar kodi zgjedhor në mënyrë të njëanshme me votat e opozitës kukull. Dhe ambasada nuk tha gjë fare. Pra këtu nuk është se ka një plan konkret për këtë. A sigurisht që kësaj çfarë shtohet, shtohet të dështimi spektakolar i misionit të jurikimit të Shqipërisë. Sepse doli tha që nëse zgjidhet Sali Berisha ose jo zgjidhet, por nëse Sali Berisha mbahet në PD, ju do hani bar. Sali Berisha rrëzë Lulzim Bashën. Po e han barin, jo, atë po bëjnë. Barin nuk po e han. Zita po ha më gjezë bar, po has ja. Jo, barin nuk po e han. Se ato po bëjnë. Pra kërcënoi ambasadori amerikan. Barin po e han sepse opozita e trëm nga kërcënimi i ambasadës amerikane e çoi veten në këtë derexhe. Se ti thua që patjetër po të ndiqte Berisha nga fillimi tashi do ishte në pushtet. Jo Berisha nga fillimi, jo s'po them këtë gjë, po them këtë gjë që. Nëse do thoshte ambasadores Kim që ose Amerikës që nuk pyesin për juve. Jo, nuk i thuat Amerikës nuk pyesin për juve. Amerikës i thuat respektojmë vendimin sovran që ka marrë Departamenti i Shtetit për ta shpallur Sali Berishën në gratë, është vendimi juaj. Se çfarë bëj unë? Se çfarë bëj unë në oborrin tim? Po pra, nuk mund të vish ti në shtëpinë time dhe të më thuash do hash bar po sohoqe këtë. Okej, okay, do hanin apo dhanin bar? Po jo pra. Po jo pra se nuk hahet bari, pra të bari hahet kur ti vjen. Do hash pra se s'do hyj. Kur ti vjedhin zgjedhjet, dhe ti thua masakrë zgjedhore dhe ambasada thot futu aty në parlament. Zgjedhjet kanë qenë të lira dhe të drejta. Ulu atje ke Edi Rama, bëj marrëveshje në shtëpinë time si ambasador amerikan dhe pastaj grisë hidhen kosh se s'ka si vlerë. Atëherë o je idiot. Jo, më jo, ishte kjo pyetja. A do hanin barin apo nuk po e hanin?
kishin ngrënjë tjetër se shkon dhe merim ndërkohë përveç barit. Por po them që do ta harin më thellë ishte çështja apo do tregoni një lloj rezistence se thuash masakër zgjedhore, të thuash vjedhje zgjedhjeve, të thuash parlament ilegjitim siç thot Ali Beu sot, që nuk i ka Rama thot 71 vota se ca e kanë marrë kështu, ca ashtu, ca kështu. Dhe pastaj të futesh parlament si qingj, të votosh dhe zgjatin organeve të vetingut për të cilat kishte 5 fucking vjet që thoshte ka kapet di Rama, është selektive, është kështu, është ashtu, ashtu. Po fletë për të që thash unë. Ka thënë Amerika, po pra ti po thua që Amerika tha, po nuk më se po tha Amerika. Amerika tha që nëse nuk largoni Sali Berishën, do hani bar, mi den që ne nuk ju mbrojmë. Dhe po s'u mbrojtëm ne, ju s'vinim pushtet. Bukur, a largoi Sali Berishën? Tani, më fal, a largoi Sali Berishën Lulzim Basha? Pra bar po han. A largoi Lulzim Basha Sali Berishën? Ku është Lulzim Basha sot? Çfarë bën? Pushim në shtëpi, por është me televizor. Po bar pra, ku shon i bar në këtë rast? Ai që nuk hiku apo ai që ndoqi presion amerikan. Po devion shkollak. Pyetja është kjo. Do të pushtet. Pyetja është kjo. Ndryshe po. Po pra po dhe Lulzim Basha po e dëgjoi u trëmb, i shkreti se tha un po thon këta Angela. Po pra mirë. Ti thë që ju i kim dështoi se na tha do hani bardh apo han bardh. Dhe Lulzim Basha u trëmb dhe tha sa të ha barun, po e largoi Sali Berisha. Po. Tani Sali Berisha u zgjodh kryetari i Partisë Demokratike. Po. Shumë mirë. Mund të fitoj dhe zgjedhjet lokale, mund mos i fitoj. Se këta thanë, që Sali Berisha të fitoj zgjedhjet e Shkodrës, s'ka asnjë shans. Po i fitoj Lulzim Basha i dyti me diferencë. Do mundi Ramën Berisha. Lulzim Basha i dyti me diferencë. Tu është basi për ato shkollat. Ta shti, a doli... A mund të mbaroj që mos të presim njëri tjetër. A kemi qënë këtu që doli ambasadori Amerikanë e tha, kush janë kandidatve që janë në zgjedhjet e pjesme lokale, ju kujtoj, kush i sponsorizon ata, mos votoj non grata, atyre, atyre. A doli dhe, fori dhe për Shkodrën. Si doli në Shkodër Sali Berisha? Hëngri bara, po e fitoj bashkim? Fitoj, bra. Ashtë. Dako për dako? Lulzim Basha që largoj Sali Berishën, që mos hanë të barë, që është duke bërë të një? Po ha barë. Po pra, sepse fuqin, e kemi thënë qinë të erë, nuk ta jep ambasada, si nuk e ka dhënë Eduard Selamit, Rudina Hajdarit e plot raset tjera, mdimolen si Ilir Metës, gjatë kohës ka tharsi, si që tonë që Fatos Nano, ngelli në Athin, ke shpje tezet gjoj, ka marë fund, dhe u këthyre për 2 muaj, rëdzoj dhe ambasadën, edhe Ilir Metën. Ka bëndjeno.